nuk di edhe komuni pe plezhe çka ja bën njëri vetë si apo kërkosh. S'nuhet më ta apo kërkosh. Mos pja bën këto mediat vetë diçka do të kësia. Po çish më vlerëso, po di çish më vlerëso. A kam bu kat, a kam bu mirë. Na sa din rastin që shka ndodh. Çe ka regjistru biznesin si më regjistru. Ne mend një më të Macedonisë, ba, që çfarë kam të thosë për cilën këto portale të shpesh tonë si. E çe vjen që si berat burzhollën se e pas që ato që kanë bo, i bjerën që Kosova është Serbi. Nëse që e përshkrujnë, a e këshurëm që shko lidët, i bjerën jo, bro, mëse bënë për tragike, këta varë sen, se nuk janë. Po, për këshurin me janë byllë? Kanë, jo, përshpo këshurin me janë byllë, po edhe... Pse e muri Macedonisë, këto kur pa tjetër? A është shqiptari Macedonisë? Apo është Macedon? O, serb mund të me konë, se në Macedoni ka edhe tjera nacionalitete, ka turke. Po, qështë e vjërësën si fakt, që po këqyri me e mbyllë tash, dhe në mja për zëmu licencën? Po, nëse o serb e kësha mbyllën, nëse o shqiptar, nja boj për e natin nuk është mirë. Pse me orë serbi me nëjë morë të njëve televizionet e me bëhaj garë me popullë shqiptarë, se në ka torturue, në ka vrojë, në ka masakruë, ta në i ka bëha të sene, tash morë një... Një person sërë mi morë të me bëhaj garë me popullën shqiptarë, së është drejtë, së është mirë. A menon të që në një shtetë demokratikë, për shambull të është në kena pavarësi një emri si shtetë demokratikë, duhet me umbyllë media? Po jo, media s'duhet me umbyllë, po media duhet me fullë realitetin. Jo me tja kombinatë një partija, apo një njërë një individi, po duhet me fullë realitetin. Qysho realitetin me treguat? Jo, ka tja kombinatë e dhe... Albin Kurtet, apo Thoqet, apo Atina tjetë, Tramushet, e tani me folën e... Unë nuk di, unë Berat Burzhollë e këmë guvë. Thoqet i keqë, Thoqet i keqë, tash Albin i keqë, a i keqë, asë në spidolin në mirë, tash unë s'po di për konë, funan e qapë banë në to, tani po thënë jo laj, po në sulmojnë politika, po në sulmojnë media, unë s'po me mi kuptu. Po me në të që problemi, a është të qeveritartë, a të... Problemi është e ligji, problemi është e ligji. Ligjin e kanë qitë në letër dhe s'pi respektojnë kërkush. A s'pi respektojnë maspori ata në mëdhajnë, në parlament, ata personat që janë me kompetenta për mi respektojnë, nuk mi respektojnë taj publi. Si mi ka dikon të gjofshëm dhe nëjë policën e sen, s'ta respektojnë ligjin, se të të më pështë nëjë. Po kër është ligji, respektojnë ata në altë maspori, respektojnë edhe publi. Ta shkajnë varët për tyne. Qka mendojnë të janë, a mendojnë që qeveria kur t'ju ka shpallë gjurët medjave, të dërisa po këqyrë me imbyrë? Të ta shumë vetë vështë që mendojnë me... Unë i për cili këtu medjat, po në s'kum po diqka në ashta kohën, s'po ditash, qysha kur t'ja Hashimi, a i tjetëri i kanë... Këta është Hashimi, së është, ma Hashimi s'vunë më kapaj së këtë heshtë? Jo, a i së është ama... Nuk di edhe komuni pe plezhe çka ja bën njëri vetë si apo kërkosh. S'nuhet më ta apo kërkosh. Mos pja bën këto mediat vetë diçka do të kësia tani jo la hajt kopën dikon për ndaj rami në shtap shtojna se tu çka ka bën vetë ta? Po më tash po di tash se çka ja ka bën vetë ku ne ka bën mo. Si çu duket çike klani në herë ai kush e kombaton Azia? Po. Kon se tash baton në shkum në Shqipni pse shkoi baton në Shqipni? Që po bënë atje, për mbërën e Diramën. E Diramën po doke të hapëta si në udalë kundër Kosovës. Hashimin e ka quajnë burg me dalaverit, qëto. Ja prënu e këton, ja prënu e në shkruje, ja këton, ja në shkruje këton, ta shekë unë Hashimin.